Ndeshja që spikat në startin e Superligës është Partizani Vllaznia, një takim që garanton emocione pasi në fush zbresin dy rival direkt dhe për objektivat që ata kanë. Kuqe Blut vuajnë mungesën e dy lojtarëve të rëndësishëm si Karimanović dhe Gruda. Megjithatë, ata nuk do të jenë një justifikim për të marrë maksimumin nga ky takim. Kështu është shprehur dhe trajneri Tomas Bërdariç, që theksoi se djemtë e tij do të luajnë në kryeqytet vetëm për 3 pikë. Nga ana tjetër, Partizani vjen thuajse i kompletuar, i vetmi që mungon është mesfushori Gjelbërim Taipi dhe janë rikthyer Hadroj, Preka dhe Ismaili. Takimi nis në orën 20:00. Po presim me padurim ndeshjen. Me këta lojtarë që kam, do të luftojmë ndaj Partizanit. Ne e dim që miqësoret janë vetëm për përgatitje, ndërsa kjo ndeshje mund të jetë prova jonë e vërtet. Të gjithë e din këtë dhe kjo është arsyeja pse atmosfera është e mirë. Mungojnë Karimanović dhe Gruda, dy lojtarë me eksperiencë që mendonim se do të ndihmonin në fillimin e sezonit. Nuk ka justifikime, le të vazhdojmë në rrugën e duhur dhe të kemi një start shumë të mirë. Statistikat pak rëndësi kanë për këtë, por që sigurisht për qëndrimi është maksimal, është ndeshja e parë dhe mendoj që gjithë duhet të tregojmë veten dhe të shohim se ku jena, sa gati jena për të kampionat. Partizani në këto momente është më shumë gati se çdo ekip tjetër për vetë faktin se ka bërë më shumë dashi në Europë se çdo ekip tjetër në Shqipëri, kështu që mendoj që është një ndeshje e vështirë, është një ndeshje e bukur, gjithsesi është një ndeshje e cila në historikun e vetë gjithnjë ka dhënë përballje shumë emocionuese, përballje shumë bukura dhe besoj që do jetë po themi një ndeshje po themi në ndeshjet e para të këtij sezonit për të kënaqur edhe tifozët tanë.